Unazad në C++. Nga Ismail Dashi. Përshëndetje të gjithëve. Video do të përmban unazat while, do while, for, ndërthurin e tyre, si dhe komandat për ndërprerje break dhe përvazhdim continue. Unaza. Strukturat kontrolluese përmes së cilave përsëriten pjesë të caktuara të programeve quhen unaza, anglisht loop. Unazat janë të dobishëm sepse kursejnë kohë, zvogëlojnë gabimet dhe bëjnë kodin më të lexueshëm. Për realizimin e unazave në gjuhën C++ shfrytëzohen komandat for, while dhe do while, kurse unazat përkatëse zakonisht emërohen në bazë të këtyre komandave. Unazat while përdoret për përsëritjen e bllokut i kodit, ku numri i përsëritjeve të cilit nuk dihet. Kushti i ekzekutimit testohet para ekzekutimit të bllokut. While kushti, bllokut i kodit. Nëse rezultati i llogaritjes kushti është true, ekzekutohet bloku i kodit dhe përsëritet testimi kushti. Nëse kushti është false, kalohet bloku i kodit dhe vazhdon ekzekutimi nga urdhëri i parë mbas bloku i kodit. Bloku i kodit duhet të ndikon në kushtin, përndryshe unaza pa kufi. Në shembullin e mëposhtëm, kodi në unazës do të ekzekutohet pa ndërprerje, për aq kohë sa variabla i është më e vogël ose barazi me 5. Tabela shembuj të unazës while. Unaza dalja shpjegimi. Kur i është 0, gjendja e ciklit është false dhe cikli përfundon. Urdhëri i +++ është një gabim që shkakton një cikel të pafund. Nuk ka dalje. Urdhëri i më e madhe 5 është erreme dhe cikli nuk ekzekutohet kur. Nuk ka dalje. Programuesi ndoshta mendoi ndalo kur është më pak se 0. Megjithatë, gjendja e ciklit kontrollon kur cikli ekzekutohet, jo kur përfundon. Nuk ka dalje. Programi nuk përfundon. Shënimi pikë presje përpara. Ky cikel ka një trup bosh. Kjo funksionon përgjithmonë duke kontrolluar nëse i më e madhe se 0 dhe duke mos bërë asgjë në trup. Kontrolli i futjes të dhënave, shfrytëzuesi fut të dhëna për aq kohë sa të fusë të dhënën jo korrekte. Shembull, në blokun e komandave të unazës 2, futni numrin për të krahasuar me përmbajtjen e ndryshores ndihmëse max. Nëse ky numër është më i madh se përmbajtja maksimale e ndryshueshme, vlera e saj bëhet një përmbajtje e re e ndryshueshme maksimale. Shkruani numrin tjetër. Kontrollo kushtin e unazës. Detyr kodi për rezistencën ekuivalente në ohm të lidhura në paralel. Nëse jepet vlerës negative të shkruhet mesazhi vlera e rezistencës, duhet të jetë më e madhe se 0 dhe përfundojë unaz, pas vlerës së fundit të rezistencës. Unaza do while. Unaza do while është një variant i unazës while. Kjo unaz do të ekzekutoj blokun e kodit një herë, përpara se të kontrolloj nëse kushti është i vërtet. Pastaj do të përsëris unazën përderisa që kushti është i vërtet. Do, bloku i kodit, që do të ekzekutohet. While kushti, bloku i kodit ekzekutohet së paku një herë pa marrë parasysh se a është plotësuar kushti apo jo. Në këtë është edhe ndryshimi kryesor ndërmjet unazës do, while në raport me unazën for dhe while tek të cilat është e mundshme që bloku i kodit të mos të ekzekutohet asnjëherë nëse kushti i unazës nuk plotësohet. Unaza do while gjithashtu përdoren nëse më parë nuk dihet numri i ekzekutimit të bloku i kodit. Shembulli i mëposhtëm përdor një unaz do while.
Unaza do të ekzekutohet gjithmonë të paktën një herë, edhe nëse kushti është false, sepse bloku i kodit ekzekutohet përpara se të testohet kushti. Kontrolli i futjes së të dhënave, shfrytëzuesi fut të dhëna përderisa të fusë të dhënën jo korrekte. Unaza for. Urdhëri for më së shpeshti përdoret kur pjesë të programit duhet të përsëriten në numër të paracaktuar herësh. Pra dihet numri i herëve të përsëritjes së bloku. Forma baze unazës for është for inicializimi kushti azhurimi. Bloku i kodi, for dhe pjesa brenda klapave të rumbullakta shpesh referohet si kok e forit, ndërsa secila prej këtyre shprehjeve përfundon me një pikë presje. Inicializimi ekzekutohet vetëm një herë në fillim të unazës, përpara se unaza ta fillon punë. Kushti përcakton testin apo konditën për ekzekutimin e bloku i kodi. Azhurimi është shprehje e hapit të unazës dhe ekzekutohet çdo herë pasi të jetë ekzekutuar bloku i kodi. Shembulli i mposhtëm do të shtyp. Numrat 0 deri në 5. Secila unaz for ka variablën e vetë të kontrolli. Vlera e saj për çdo kalim nëpër unaz ndryshon varësisht nga vlera e rritjes së hapit azhurimi. Variablën e kontrollit të unazës duhet para hyrjes në unaz të deklarohet. Në unaz jepet së pari vlera e gjendjes filestare e variablit të kontrollit të unazës, inicializimi i cili më së shpeshti është shoqërimi i vlerës filestare numëruesi. Pas inicializimit shkruhet kushti, rezultati i testimit kushti duhet të jetë variabël e tipit bool. Nëse rezultati i testimit është true, ekzekutohet bloku i kodit dhe llogaritet azhurimi. Azhurimi është vlera me të cilën ndryshon vlera e variablit të kontrollit të unazës. Nëse rezultati i testimit false dilet nga cikli for. Tabela shembuj të unazës for. Unaza dalja shpjegimi. Vini re se cikli ekzekutohet 6 herë. Përdorni minus minus për zvogëlimin e vlerave. Përdorni i barazi i plus 2 për një madhësi hapi prej 2. Ju mund të përdorni më e vogël ose më e vogël ose barazi në vend të jo barazi për të shmangur këtë problem. Ju mund të specifikoni çdo rregull për modifikimin e is, si për shembull dyfishimi i tij në çdo h. Duhet mbledhur 5 numra të plotë të shkruhet. Shuma e tyre dhe mesatari aritmetike. Format e tjera të unazës for. Duke përdorur operatorin presjes, operatori presjes është një element ndarës i shprehjeve. Unaza for mund të përdoret edhe sa për të insertuar ndonjë vonesë kohore në një pjesë të programit, duke dhënë vetëm kreun e unazës, por pa urdhëra për brenda. Unaza for mund të paraqitet edhe në trajtën e shkurtër, edhe pa ndonjërën ose në rastin ekstrem, edhe pa asnjërën prej fushave të saj, si në vijim. Shembull, programi përmes së cilit shtypet tabela e sipërfaqeve dhe e perimetrave të rrethit me rreze, r, e cila ndryshohet mes vlerës 1 dhe 5 me hap 0.5. Unaza for të ndërthurura. Unaza for mund të vendoset brenda një tjetre. Në hyrje të unazës së jashtme, variabla e kontrollit të saj vendoset në vlerën fillestare. Me këtë vlerë hyjet në unazën e brendshme. Në hyrje të unazës së brendshme, variabla e kontrollit të unazës së brendshme vendoset në vlerë fillestare dhe derisa kusht është plotësuar, ekzekutohet bloku i urdhërave i kodit të unazës së brendshme. Pas përfundimit të unazës e brendshme, variabla e kontrollit të unazës jashtme ndryshon për vlerën e hapit, azhurimi dhe kontrollon teston kushtin e unazës së jashtme. Për çdo vlerë të variablit të kontrollit të unazës së jashtme ekzekutohet e tërë unaza e brendshme. Shembull, duhet shtypur tabelën e shumëzimit për numrat prej 1 deri 10. Shënim: unaza e jashtme do të mundëson krijimin e 10 rreshtave. Unaza e brendshme secilit rreshti krijon 10 shtylla.
Urdhëri që përfundon në brendit të UNAZ-s është shtypja e shumëzimit të vlerave të qasti të variablit të kontrollit të UNAZ-s së jashtme dhe asaj të brendshme. Me shtypjen e secilit resht, indeksi kalon në fillim të reshtit të ri. Printimi është mjaft i paqartë, ashtu që duhet rregulluar shtyllat të jenë të shkruara drejt. Tabela e shumëzimit e zbukuruar. Printimi i karaktereve. Programi shtyp karakteret dhe vlerat e tyre në ASCII, pas shtypjes, vlera e variables karakter rritet për 1 dhe kontrollohet nëse vlera ka arritur në 255. Nëse po UNAZ-a përfundon, pasi të shtypet çdo resht, treguesi kalon në fillim të reshtit të ri. Shtypja në formën si në figur. Me ndihmën e manipulatorit set int duhet formatizuar kolonën, gjerësia fillestare e së cilës është së barazi me 40, dhe në së cilën prej linjave të mëposhtme gjerësia e kolonës duhet të zvoglohet për 1 së barazi me s minus 1. Në kolonë asgjë nuk shtypet, vetëm ju lejon të arrini formatin e dëshiruar të printimit. Në reshtin e parë, shtypet një yl dhe në së cilën nga reshtat e mëposhtme 2 here i minus 1 ylëza ku i është numri i reshtave. Pas çdo reshti të shtypur, vlera e ndryshores prapa manipulatorit se duhet të ndryshohet. Shtypja tekstit në formën e shkronjës V. Manipulatori se W, int duhet të përdoret për printim. Pas shtypjes së vijës së parë, është e nevojshme të ndryshohen vlerat e variablave, prapa manipuluesit, do me tha. Gjerësia e shtyllës së majtë të rritet ndërsa i djathtë të zvogëlohet. Set W, int përcakton se sa hapsir parashihet për shtypjen e të dhënave që vijojnë në rrjedhën dalës. Urdhri break. Ndonjëherë është e nevojshme të dalim nga një UNAZ jo prej testimit të bërë në krye ose në fund, urdhri break siguron një dalje të parakoshme nga for while dhe do, while e si dhe në një switch. Një break shkakton daljen e ekzekutimit të trupit të UNAZ-s dhe ka përcim në urdhrin tjetër të e parë jashtë UNAZ-s. Shembull dalja nga UNAZ-a kur i është i barabart me 4. Komanda kontinue. Urdhëri kontinue shkakton kalimin në përsëritjen pas ardhse të UNAZ-s for, while ose do while kur ai ndodh. Në while ose do while kjo do të thotë që pjesa e testit ekzekutohet më njëherë, ndërsa në for kontrolli kalon në rritjen e hapit. Shembull, kalimi i hapit të UNAZ-s. Shembull while me else dhe gotu. Për të llogaritur notën mesatare, notat e futura duhet të mblidhen dhe numërohen, problemi i futjes së gabuar, nota më e vogël 0 dhe nota më e madhe 5, dhe futja e notës negative mund të zgjidhet me komandën if në shembull, notat futen, kontrollohen, mblidhen dhe llogariten brenda UNAZ-s vaj. Kombinimi i komandës switch dhe for. Kodi për tabelën e shumëzimit prej 1 deri 10. Programi që realizon tabelën e shumëzimit prej 1 deri 10. Programi fillon me zgjidhni tabelën me, ku jepet zgjedhja prej 1 deri 10 dhe vazhdimi i punës, është p apo p për po dhe çfarë tas tjetër programi përfundon.
Thank you.